Paske hypa bilet duket. Ja, absolutisht. Un kam qefta 20 mosh faqen me gjone e parë që më shko në menje, kur jam mas kuintave. Nuk e di para se dilja un, po dëgjojnë ato këngët, këngët e kohës, kalume, që i kënojnë këngëtar dhe atere dhe tani. Po mendoja, me që dëgjova dhe Anita Taken dhe kujtim për Danin, po mendoja për shumë se si mund ta kompozoj një këngë kujtim për Dani sot i stresum me jetën që bëjmë. Ka një këngë kujtimi, po ku ta dinte nëna ime se shoku ishe ti, da i thosh nga unë për qafoje e thuaj të na vi, edhe ngel të këj vargu. Qa ta shkruj vargun tjetër? Ishton tonalitetin, të njëjtin varg përsërit. Po ku ta dinte nëna ime se shoku ishe ti, da e thosh nga unë për qafoj e rthu e të na vi. Hyna Anita, e oma dhe thot, po amo kujtim, se barove të të këngën, o oh, oma, kuma, o oh, oma, ma, ma gjete vargun, ma, o, oh, o, oh, u, me një ohu ka zgjidhur vargun komplet. Se koka vazhdon, po ku ta ditë nëna ajo shoku i jetë, daj tash ka unë për qafoj e thuaj të na vi. Oh, me dy shkronja. Dy vargje për herë. Gjithë stresum sot. Keni vënë re që nuk dëgjoj më njëri tjetrin në rrugë. Ti takon një njerëz në rrugë dhe i përsërit fjalët. Si e mirë, mirë. Nga shpia, mirë, mirë. Punët mirë, jo pa punë jam, pas sa mbojt qefi, shumë mirë, shumë. Të pyte këtë, po ti mirë, mirë. Nga shpje mirë, mirë. Me shtetë si ke qenë mirë, ja kam qenë qik pa qefë. A, shumë mirë, shumë mirë. Dhe ndash duke thonë, mirë pra, mirë papshim. Më ka nodhë, ju betohem, para ca kohë, më kishtë e vdek baba, kjo nuk është batut për qeshë, që është e vërtet, kisha të 40-at e babës, dhe në semafor po nxitoja, sepse kishim drekën, dhe shof një, që mi binte Boris, pam, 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 taksi G, që më përpara punonte plaka G, nga Malakastra, si puna ime, unë pavarësi se kam lindë dhe jam rritë në Tiranë, jam nga Malakastra, nuk e më hojë. Ma bën me dorë, ule gjanë, ule gjanë, e ule gjanë. Thotë, o gjenë ti, ha, qa bëllë, mirë, dhe shë. Ka shpjezike, mirë, mirë. Gjari Zanda, si e kam? Për, më pyti për baban timi, thash, e, dhe shka vdekur Gjari Zaj, di Gjari Zaj. Do mi bërë shumë fala. Ja, për i uri, thash, po ka ca kogji, nuk po meri, thash, nuk i di as numrin e telefonit, nuk merë fare, thash, në telefon. Kaloj semaforin dhe shkojte semafori tjetër, si duket e perceptoj, dhe më vjen më hap prap krau, dhe pa bëmë dorë shumë. Po kësa radhe kështë e fëtyrën këshur? O, Gendi, po që më thejrë, Gendi? Po që të thashe, vladhe, që të thashe? Po që më thejrë, Gendi, po që të thashe, vladhe? Ta po që është vdijgjere, Gendi? Vdijgjere, apre që vdijgjere, nga vdijgjere, nga vdijgjere. Ta është lere, ta është ikë se jam vonë, ta se kemi dregën e 20-ave sot, ta shpe, ikë, lutem, ta është, ha, atë miru papshim. Po që më thejrë, Gendi, po sa koka që ka vdekur, Gendi? Nuk dëgjojnë fare. Jemi të gjithë të stresum. Na streson trafikun në mëgjes. Ti nisesh, çdo njeri niset nga shtëpia në mëgjes, jo se ka me qefë shumë punën, por niset i qetë
te semafori dyt fillon dhe nervozosh. Jo se do, po ty duket vetja tolerant, ku shikon që tiret nuk janë me ty, ti thu, po më marrin për budala. Atëre fillon dhe ti. Te semafori dyt. Ju qëllon gjithmon, ai tipi për shumë që ju vjen kundër. Në ka raste, futesh me një rrugicë, ai vjen kundër. Tipat që vjen kundër, kanë gjithmon këtë, bëjnë si kurse kanë parë tabelin, e këshu, oh, kishe tabelin. Dhe ta bën ai ty shtyu. Hec ti mrap. Më ka ndodhur, kam qenë me djalin në makinë, 5 vjeç çunim. Tash po e sfidoj, fika makinë, po e prestash. Dhe të ndodhi çat ndodhi. Ai më bën të kështu. Rrim, do të rrim, rrim. Zbriti nga makina me nerva dhe më vjen dhe më afrohet. Dhe shikoj që isha me djalin dhe më thot, vetëm se pas ke çuni makinë tha se dhe çuni vogël më thot mu, o ba, të shpëtova un. Se e pash me inat si hulku. Ju ktheva çunit dhe thash, a e di si do të bëhet babi në njerë si hulku? Ti dalit i xhaxhit, me xhaxhin, ta ke nxjerr kështu dhe kap makinën dhe boj. Ju qëllon në rrugë gjithmonë ai tipi që mban timonin të barku, se ka frikë se mos i ikën timoni. Edhe jep makinës të. Ti ja bën me drita, hape rrugën, i bjen dhe Borisa, pa, a ish, nuk le vizë. Po i dole këtu në kra, që ti kthesh me nerva, a i të shëfë. Edhe kthesin me. Ju kanë qëllu gjithmonë 5 quna, të rinjë, flokët si ananas, me golf. Ftyra të trishtume, duke një gjukë kongën, ajo nuk ma la la. Si do t'ja bojmë, ananinada. Po janë optimist për t'arën. Se hecin shpejt, paf, puf, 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 puf. Të qëllon e tipi që rishtri në makinë, me celularë. E që dhe kështu? Muzika është... Dhe kur del nga makina t'i shef që shurup kaq. Si rishtrim. Kaq. Ju ka qëllu të gjithë dhe duke shku për ndurës, sa do kam bikalim, është gjithmonë i katonari, ti ja po me drita që i bje dhe Borisa, pa hama e sepe sepe. Ju betohem kam pa në vorë duke kalu viqin, viqin, ishte viqin këtu. Katër veta që e ngrenin, i rash Boris dhe katunajnë ta që ti boj viqin, që ti boj. Si përske që i bo viqin, kërë më të një kalimi e ju qëllon a i tipin semafor për shumë. Put gisht. A i se ka menin. Ti e duke pa. Më mëndë që a i konstaton që ti po e shef, ka gjenoj. Ose e gjunë këtu mëra pa. Ose me stile ullë dorën poshë. Ose bëm të gjestin që nuk po bëja këte po. Tesh me, përmeresha me ondën time. Edhe këmësorët nuk është se janë. A, i keni pa këmësorët si janë. Në semafor, makinat, gjithmonë kalojnë mes makinëve. Kur kalojnë të vizat e barda, kanë frikë nga vizat e barda. Kanë gjithmonë të veprimin. Sepse dhe makinat vjenë, gjithmonë makinat vjenë afrë, dhe përse, kama kalojnë. Merë dhe diri këtu. Dhe kur kalon të vizat e barda, thot, falimderit që më le të vizat e barda, me dorë. Falimderit. Papam, Borja, papam. Nuk po flasë për femrat makinë, pastaj se këtu situata komplikohet. Se kam kuptua si e pse femrat e trajtojnë vetën makinë si kur janë në shpi.
Quan shpit vet. Dhe ti po i zapton territorin. Nxjerrin në atë djersë nga çanta se. Rrugullohen tek pasqyr. Ti bën Boris nga Inati sepse pa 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 ec ec. Pa atëre kujtohet me ec. Dhe nga ky krau kujtohet që do kthehet te ura, ndes sinjalin dhe bën atë fytyrë. Dhe ndalon makinën skiç. Ti i shkon dhe i bën Boris me Inat bam. Ajo të thot ty, ajo ty të thot. Ajo të thot. Të qaj në dysh, femra ty. Po ti dalesh nga makina me nerva, ti i jep makines, i jep gaza, bërë. E dhe i hikën. Të stresun. Qa në stresoneve sot? Në streson. Gjuhë që mu më stresonë më shumë janë reklamat e mëgjesit basë orës nëndë, se unë dalë qitë më bërë. Janë reklamat pa sensë. Është një reklam e kove të funit, e një kompanije celulare, dhe e keni pa besoj, një mishë, era! Që ti pojë vezë dhe shkuja për zjera? Era! U dhe ku qep? Era! Ajo dhe mos më merë më në telefonë. Mi e thotu për të marrë në Viber. I e prapin telefon. Era, dhe ti shikon dhe konstaton, thu, ok, e shikon reklamën, është një qifte dhoma dhe djali tjetër që është e kuzhina, që presupozohet që është i dashuri, i fejuari, burri. Ajo porri me shokun. Dhe ky si idiot ka shku ke dhoma, me gatu ke kuzhina, me gatu. Ka vetëm tre ingredient. Vez, hudra dhe qep. Qa do ka duhe me këto? Dhe i bon 700 pytje. Dhe pas ta jo nëzeve të thash pra se unë jam ke dhoma tjetër. Qa bu ke dhoma tjetër? Qa bon tjetër? Shko pra gatuj. Ose janë reklamat për fëmijët, kur përdorin fëmijët e vegjën e për reklamë. Ka qenë një reklam, nuk e dinë se mba një mënë, Me qumshin vita u rita, me vita u burno, vita më e mira si fmivi, vita, është një fmivi vogë, jepën, debbe. është reklam nga Kosova, na vjen këtë reklamë, po e japim edhe neve, po ta shikoni reklamën, është një djarë i vesh me paliceta, qytetar, se duke që e qytetar, merë qumshin të kamioni, mbush bicikletën e vetë, dhe futet për në fshatë. është e kundërta. Katunat dhe e si edhe në qumë që i më shpi. Nuk janë aqë budalejnë sa kanë një lopën, ta kanë dhonë ty, e ke fabriku dhe ti po e qo prapë në fshatë. Jo, e pitë freskët. Djali vazhdojnë me biciketet e klubi fshatit, janë dy plej që bëjnë gëzuar me qumë, që me mjesë. Djali vazhdojnë dhe janë dy tre femra lozonjare të bukura, e mini fund, i ebë dhe atyre qumës, dhe ato i qeshin. Kërreti sotën e i qumës, 1200 lek. Tre femra dhe minifun. Është një grua që zbret, dhe jo merë qumës. Dhe i vetëmi që nuk merë qumës, në atë reklamë është fëmija. Jabë, djaba. Ose është këtë tjetra, akoma më keqë. Dua mamin, babin, nënën, gjyshin, po më shumë dua. O zemra mami ti. A e kuptoni që a i mësojnë fëmijës vogën që për i gotë longë për i produkt shetë nonën, babën, gjyshin. Ka humë dashuria. Jo, du longën. A imaginoni kur të rritet fëmija dhe të bëjnë një reklam dhe është bo përmbarus. Zora nga shpia mamin, babin, nonën. Sepse kemë mësu me produkti që të vogën. Ose e në to reklamat, Reklamat e asorbenteve të grave që janë të gjitha të lumtura. Provo talentin ti edhe në ato di. Së është e vërtet farë. Gruës time në ato ditë i dalin dy damarë në formë vëje.
që nuk do të thot victory, po është vdekje. Mos më ditë për para se e di veti. Janë reklamat e dublume, po reklamat e dublume. A e ke provuar të zbardhusin? Po po, unë e provova shumë i mirë. Jepi edhe shoqes tënde. Po po. Ajo që më heq vërtet trunin nga reklamat është kur bëjnë të promocionet e mëngjesit, zihesha me burrin çdo mëngjes, nuk shkonin mirë, kishim kohë që nuk shkonin mirë dhe unë se kisha kuptuar këtë gjë, që kur bleva dy shekun dhe ti shikon të reklama që është një grua, vetëm tek pull, duke fletë në krevat, që zgjohet, aha, hare, ha, hapa të jorga, qora. Po thuj mi gru, që kur nëzora burri nga krevatit dhe ta shko fri në kuzhin, shlidhe ka dy sheku. Na e stresu një jetën. Kënaqësit bërit stand-up, nuk është vetëm publiku dhe të qeshurat, po ka dhe kënaqësi të veçanta, për shkakun kënaqësia ime veçantë në premier, kishte ardhur dhe gruaja ime në sallë, diku ke rradha 8. Kënaqësia që ndjeva ishte që mas 14 vjetësh me gruan time, do flisja 1 orë 5 minuta kundër asaj dhe s'do mbetet dot përgjigje. Vetëm do rrinte dhe do qeshte edhe nga sikleti që më se po ta. Nuk jam mua. Bën shaka. As me shenja s'pa bonde do që ta rrugullojnë shpisën, i thosha m'prishe shfaqen. Kur mbaroi dhe ishim te kokteili, gjithë vinin dhe më uronin, normalisht. Bravo, bravo, ke qenë magjik, gjenë, bravo, ke qenë magjik, sot, bravo, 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 bravo. Edhe gruaja, magjik. Bravo, bravo, gjenë, magjik, magjik ke qenë, por magjia jote mbaron në orën 12, si rrushja. Ta rrugullojnë shpi. Historia këti stand-up i ka lindë kur ne ktheheshim nga pushimet, ne ishin rritë të dy çunat, dhe gruaja për herë të parë në raport me mua thot: "Burr, jam e lumtur. Kam bo pushime, rehat, u thekërisa në diell, ka lezet, shko robin punë, duket që ka bo plazh." E pa thashta preki edhe se gruaja e lumtur si rall ndon tash, po hajt. Shqyr me gruaja që e lumtur. Po lumturia zgjati vetëm 2 javë, sepse unë shkoj dhe i them gruas time, grua thash kanë vendosur të lë punën. Do iki thash, nuk duroj dot më, do iki. Shumë mirë ke bota se ty s'punojnë as frenat. Thash, çfarë lidhje ka frenat e makinës me punën time, thash se sapo i bëm servis makinës para se të ikim në pushimin. Jo frenat e makinës, ajo frenat e tuaja, idiot. Jam shtatzan. Edhe më zjatet të shritin e bardh me dy vija lela. Sa i pash ato dy vijat lela, thash, qyqa pas ka ndru logo rilindja, thash, për zgjedhje. Mos bëj shaka, jam shtatzan. E di shumë mirë, dhati dy vizet e bardha, negativ, pozitiv, thash, për te pozitives dhe negatives. A ka? Jo, ta jam shtatzan, jam shtatzan. Uftofa në një moment. Mendova, thash, me tre kalamoj në këtë kohë, njerëzit bojnë lehë, mëlla, unë bojnë kalamojnë. Nese, i them gruës time, gruë thash, mos u mërzit i thash, sepse mu më ka thonë nona ime që çdo fëmi ka kismetin e vetë. Kur më thotë, pa vetë shoftu që a kismeti e ti. Nese, u përqafu mu lumëturum, sepse ardi një fëmi e njëtë, sigurisht i të lumëturon. U përqafu, pasaj unë damë. Gratë e sotme, kur flasin, ka një, janë si repiste. Sepse u kujtu dhe t'i filloj, ua, tha, po kush e fillon dhe nga e para? Po jemi gryta, shka e treta, tash dy i kena. Po i tjo, tha, kush e fillon nga e para? Tha, ua, po t'u blej pampersa, ua, po t'u blej keu krevati, tha, ua, qa qafët, kush e fillon prap nga e para? Tik, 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 nuk në det, nuk në det, nuk në det, tik, tik, ua, ua, po të fështë në shkoj në shkollë, me i pra fitore, e martum! Sepse gratë e sotet vetë projektojnë në t'ardmen. Qecoj, thash. Dy vija vertikale kemi, thash. Qecoj.
A unë tha, na dhe dy tjera. A ty vërtet u ftofa, thash, t'lutem mos më thuj që janë binjak, thash, e... Jo, jo, ta kam bot testin e shtatzanis dy herë, që gjeshe sigur, jam shtatzan, që gjeshe kërko, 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 gjej pun, gjej një pun të dytë. Moj më i thash, atë lej me gjej pun të dytë, kur ke hun të parën, kam hun të parën, i thash. Ua, po ti i ty, po nuk të ditë, nuk të ditë, thash, qëtëso, qëtëso, thash, qëtëso. Shkoj mjetë, thash, te doktori, ti ginekologu, shkoj ma dje. E shofi. Shkojmë te ginekologu, mbi gjitha miki familjes sonë, masi konstatojmë atë mrokullën që gruaja ime ishte shtatzan, mu kthy dhe ai me rrep. Doktorin e kemi Tiranë s'pur, no? Dhe mu drejtu mu dhe, po ti mërkatunaj! Prape ke lëngu me barë? Ku dy që shkallam mojtë, të punoj në arë? Edhe gruaja nuk na dil, nuk na dil, nuk na dil. Aty u futa dhe vetë rreth tash, mu po mdil, mu po mdil, mu po mdil. E pa shpirtin tim që doli, i thash lutem mos mlej vetën në këto momente, i tha me gruan tale do merresh ti smerem dot, si e duro. E di tash, pa hajde zbrit duke unë. Qetësoni tash të dy. Do ja dalim. U priste këtë në shtëpisë. Ha, gjithë gjë. E pa punë. Ke gjithë të miq, gjithë të shok. Zgjendë të punë, si i Zoti për asgjë. I thash, dëgjoj tash. Me që i përmende i Zoti, tash Zoti nga asgjë e bëri gjithë shkaj, tash. Unë një gjë kam për ta bojë, tash. Një. Do ta gjej punë, tash. Mos. Ha, pa gjej, pa gjej, gjej. Gjej, pa. Se këto gatë e sotme, gjithmonë, kur zihen, gjen gjithmonë momentin kur ti e duke dalë nga shtëpia. E vërtetë është, e vërtetë. Që ti të kthehesh prapë se mashkulli e ka shumë të limituar trurin, mashkulli harro gjona në shtëpi dhe do kthehesh se çfarë do bëj. Aty ha dhe një sherr tjetër prapë. Dhe këto gratë sot e ta marrin natin 2 javë. 2 javë ta marrin natin. Jo se neve burrave na shqetëson ky fakt, fare. Fare. Në ato 2 javë jemi të lirë. Majmë shokën telefon, a më ku e, do pime i birë? Ku e, ma? Nuk të vinë ato mesajet, ku e që apo bënë? Tëtë më të herë në ditë, ku e që apo bënë? Këtu jam. Të merë në telefon. U mu kur merë në e grejme, thotë, a më ku e, të tu ma pëtë e, më bëjë dozët shokë. Mas dy javësh, që ti thotë, okej, okay, do bëjë burin kësa rade. Nuk lishoj pe, burin. Mas dy javësh duke dal nga shtëpia, ajo kujtohet për ty, dhe thot, më fal, po ku po shkon? Do pi birrën e shokut. Për plazë dhe, da, ik. Pas një ore, të vjen një mesazh. Si kur dole për një birro. Ti e zon, e me shokut, thot, a më gruaja, ja. Nuk them përgjigje, të vjen mesazhi tjetër i shkurtër dhe kuptim plot. Buk dhe ujë. Që do të thotë, ti i ke lënë fëmijët pa buk dhe pa ujë, dhe po pi bira dhe po bën qefin tëndër, është shumë i gjatë si në tekst. Kurse unë këtu me dy fëmijë që merren dhe ti bëj pi vazhdo ti. Buk dhe ujë. Në atë moment i dorëzohesh. Dhe ju shkon, okej, okay, po vi. Pa marrua akoma, okej, okay, pa shkua akoma mesazhi, të vjen tjetri, qunesht, viz, kis. Që do të thotë qumesht, vez, kos. Po nga shpecia, ti e përkthen. Duhet të kthehesh shpejt sepse mbyllet dyqanit e lagja. Dhe bën gjithë rrugën të shkon, merr, qynesh, viz, kis, dhe ujë dhe bukën dhe merr bidonin 10 litra. Që të shofin dhe komshit e thotë, "A më pas ke blerë ujë? Jo, më ja e përdorin për gjellën këtë punë."
10 litra ujë. Gjithesh lartë dhe bënd e tyve të shpis, dhe tu që, okej, okay, tashti, do pajtohet, s'ka ku të shkoj. Burit shqiptari kënjit bëndja, kur është i shtrije në krevat, krevatet sot janë 2 metra, dhe bënd si kur pret përshpër, ah, se paska zonë gjuhin, pa. Do pres, do pres. Hiç, ka u tjene, hiç. Okej, okay, vendos, bon, si kur t'ka zënë ty gjurë. O, sa ljarë që ka... Ajo është duke fletë këtu. Mumja 4. Dhe po e zgjove mumja 4. Sa e ndjen që ti afron vetëm këmbën, hopa këthejnë që. Fut dhe dur. Ti afron këmbën, nuk është si atere kur ishim të rinjë, dhe kur ajo në dzefej, thoshtë e ty, më ke mërzitur shumë të shpirti mua, më ke mërzitur. Edhe ti më idiot si ajo do që, po shpirt, po, ka mërzitur shumë. Edhe për qafoheshe, manot aty historia. Jo, një grua me dy fëmijë, shtatë zanë, sa e ndjen ta ka qurë dhe kokun. Ti thu po i kërkoj falje dhe thu faqën. Mas 10 minuteve konstaton që po i fut shpatën dhe jo faqen, se ka fut kokën, sa ndjen që afron dhe këmbën, të vjen një bryl, largohu, kafsh, kafsh, i kafsh. Ti për atë e kafsh të një. Ka pas lezet në vlanë kote në vejt, kanë qenë ato krevatet me susta. Që burri rritë shpinë më shpinë me grunë, dhe qika e po të burri këshu, hop, hopat vite gruja sipër. Bilesi thoje ti, o gru, a, ma që gru, ma që në mora e fruna, ma që në. Po sot është dysheku, kur e pysja babën tim dhe i thoja, por e se ke bo me nonë më babë. Si, baba im që do loj, gjojë që ti thoje, dy variantet, dy fjali kishte. Një kishte pytje, tjetën përgjigje. Thoshe, që do bësh, s'ke që bënë që. Thoshe, o babë, jam zime grumë, babë, që do bësh, s'ke që bënë që. O babë, po jam papu, më si tja dërë. Qa do bësh? Skeze, njës, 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 njës. Po që po më thujme nejtë laf tjetër, më skene. Po që të... Duhet i kishe vën pikat mbi i që në filim. I dhe shë o babë, mu gruja ma ka mori in, kam gjen me pik në dorë, që zdi ku ta qoj dhe i thejnë vedes ti me pse u martova, pse u martova, e pse u martova. Se kur martohesh, as kush nuk thot se që të të pretë. Qa të ndodhë? Gjithë thonë, e hongri dhe kërë. Ju a themun për ata që janë beqarë, qa ndodhë për të dalu nëse femra që keni zjedhë, që do jetë gruja juj, do jetë rapiste apo jo. Sepse kanë, që në fillimi kanë, kanë ca. Femra, kur dashurohet, zbukurohet. Mashkulli budalalepse totalisht. Duhet me pranu që femra shqiptare, përveç se është e bukur, janë dhe të zgjuta, janë më të zgjuta se sa ne meshkujt. Ky është fakt, dhe këtë s'mund ta morë. Normal, sepse na keni gjetë neve budalen, dhe kjo është normale, është më se normale, femra zbukurohet kurse mashkulli budalalepse. Ajo ti kap gishtat, i fut të dorë, tak, dhe ecë si të dy rrugës, mashkulli si budale. Shef tjera, dy atë. Kjo është shenja parë që e po thot, unë po t'lidhë ty, po t'lidhë. Po ti se kuptonë, se e bëj putakur. Shenja dytë është kur ti e prezentu të shpia saj, ke shku, dhe ti e mban dorën gjep tatë, gjupi, a e fut kraun, paf, dhe ta fut dorën të gjepi jo dhe të shtrëngon gishtat. Ma është këtë ishtë prapë se ku da.
Bides, i mbanë dhe hapin sa mdo shpirti. Kjo është shenja që ajo po të thotë, gjepi yt do jetë në imi të shirë. Mas i e feju, dhe e bogati për dasën, fillon shenja të tretë. Ku ti prapë mbanë dorën gjep, ajo e fut kaun, hopa, dhe e fut të gjepi vetë. Që ti detyrohesh të ecësh edhe kështu. Kjo është shenja që po të thotë, ta kanë futë sa krahun. Dhe mashkulli nuk e kupton. As nuk e kupton as atyre kur martohet. Dhe nuk ka mashkull shqiptar që t'jetë martu dhe mos t'jetë bo tapë këtë dasma vetë. Ajo? Jo. Pi vetëm pak verë të bardë, që mos i nxijen dhëmbët, dhe kontrollon gjithë dasmën. I shef gjithë, kush ka ardhë, si shvesh, që ka vesh, kush erdi, a erdi. Ka porosit njerëz me mbledh zarfat. Porosit dhe kalamojt e fisit, thot, kur t'hedhin lek atje, shikoni se mos ka në njëri qumçakis të poshtë edhe kap lekët, edhe këtë e ka porosit, gjithë. Se duken kalamajt, për shumë, i keni vore kalamajt në përdasma, kur ata që janë caktu me detyrë, që gjithë kërcenët e në, me ik në i lek, e, ja, ja, që. Duhet me dalu në momentin, kur ajo do t'arri momentin e saj kulmor. Dhe momentin kulmor në dasëm është djegja e shamin së beqarit. Që ajo të përmbushin misionin e vetë, që është totalisht e martuar me ty. Kur kënohet konga, e laje ti mi goz, e laje, ajo t'a përshu. Me demek që tre menes edhe e në shërbetoria jote. Burin si njot e ven unë në karrige. Edhe e kërce, edhe ja bo. Duhet me e pa në sy dhe me e kuptu, kur këndohet vargu, e shtrydhe ti mi gotë se shtrydhe. Shamin e beqajs, aty të le vërtetet e... Dhe mas i ti gjithë shamia në një ritual, o zotë, o zotë, ta shi me piru, me shamin, kështu që më shtilën gjithë, digje, kur jam martu, unë pati një moment që po davarit e flaka, gruaj më shtu. Sepse është tërës posë nuk u doqë, duhet digje dhe gjitha, e lynë dhe me alkohol, dhe gjitha po shumë, në momentin që digje të shamin e për beqarit, hajët dhe torta, ti do të apudhësh pa jo, pa shpirt, dhe kërcet, ajo kërcen, dhe mashkulli si idiot, ja bën ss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 s
pa kuptim. I themi shokut tim tash, ej tash, gjejmë mbi punë për tash. Duhet me çunë lek në shtëpi, po se lam nom. Ej, dama mos e kuzita se gre, ota tash jesh me hormone më. Hormone. E më tash janë këto postpartum çka janë këto depresione çka kanë. Tash, ai di çka janë hormonet e vllajt tash. Hormonet tash janë si puna mungesave që merrni në shkollë, me arsye dhe pa arsye. Gruaja ime është sjellë njësoj. Kësa rrëdhe që shtatë zane ka me arsye sjellën, kaq. Ta le me gruaja jote, ta shofësh gruën time. Tash. Ta le tash e jam zi. Po si i bodi tash. Kisha ditë lindjen tha dhe shkum për drek jashtë bashkë me fëmijët. U kthyem në shtëpi, po qetësohesha dhe më bie telefoni. E shof numër që nuk e njifja. Po përgjigjem. Gruaja, përgjigje. Për me gruaja se njërë, përgjigje, që ka e përgjigje? Përgjigje. Dhe, alo ku shje, thot, filan pisteko, po, unë jam. Dhe gjo, zbit pak poshtë e kam një porosiv, jo, më s'ka ma si pëspesa që për... E keni vore rejtë që kur flet në telefon, gratë bojnë gjithmonë sufleret. Ti fleta, e thot, jo, për thuj këshu, për thuj këshu. Po t'ja zjasë është telefonit, dhe zbita poshta dhe shof një burr me i tuf lulesh në dorë. Sa i pas, tash, nuk janë të mjetë. Me nova ta që grejnë, ku ka bërë lule mu, bëjë dhërat, qështë e grejnë me lule, nuk janë të mjetë. Po ta, je filan pisteko, po. Êshtë numri i telefonit. Po, më nda imi është. Dëgjo, këtë një pusull të shkruar këtu, për më të shtrenjtin dhe më të rëndësishmin e jetës sine. Nuk ishte shkrimi grus, ngejrat. Më pyti mu, tha, ti që të boje? Thash, gjoja parë do haja lullet, thash. Jo, tha, unë futa pusullën në gjep, edhe po venoja, tha. Për çdo burr që ka frikë nga gruaja vet, si puna ime, si puna shokut tim, si puna shumë njerëzve në sallë, se s'ka rëndësi se sa mund t'jesh biznesmen, politikan, mund komandosh 102.000, 10.000 veta, në shpit komandoja. Dhe ti fillon dhe me ndonë se qa do i thush. Kuj që ka si e të bëjnë, qa e të bëjnë? Se të bëjnë dhe pytin, pytin më i djodë, qa janë këto? Edhe e shef! Po mundohet ti e pja ko vetës, e tash ishala është dhoma gjumit, që ti që ja ko, në ko që i po mendohet, ajo ishte këtë dera, se sa dole nga shqesori që këtë dera. Më ngeri tha, mendimi dhe, a me pytin qa janë këto? Lule! Po kushti soli lullet? Nuk e di. Si nuk e di? Po nuk e di pra. Po nuk ishte me i posull të shkruar. Jo, që posull, që shkri posull, që posull, që shkri posull. Ore, s'kishte posull të shkruar? Po jo, mi gru, nuk ishte posull të shkruar. Oj, djot, po ti kam si edhe unë lullet. S'kishte posull të shkruar. Mashkulli ishi idiot sepse tregon të vërtetën. Ku e tregon të vërtetën, ti e ka vetëm mas 2 orësh, ose edhe kur rren, e ka prap vetëm mas 2 orësh. Çe e thashë të rrenë më bujde? Qa pati më? Oh. Jo, mi gru, jo. Pusulla a ishte, po unë e futa pusullën në gjep, që ti dyshoje që unë se kuptova surprizën. Ti kem qef pusullën, deri sa kem qef pusullën, do të thot që ti mendon që ti ka sjell dikush i tjetër lullet. Kush është ajo? Kush është ajo? Ma tregota një, kush është ajo? Kush është? Po jo mi kush është, o, kush është ajo? Tha dhe kemi dy jafta që nuk flasim, i thash pusho, thash se po vika bashkë me time, pusho. E pash time që nga larë që ishte... I thash unë e kam glunë e minemi dhe shë. E më tha mua, imi është metalare, dhe se që më ka bota i thashe e shof, thashe i paskal qu flokët, thashe i aksa në rozit, thashe i ka. E shof, thashe, po dhe që cohë, që cohë. Për tashman grun time, i them grus shoku, thashe, e, si ishte e pura lule, tha, me këte meshi, kjo ishi bjotë mërë. I thashe, mirë se erdi ke klubi budalejme. I thashe, për mirë më falë, thashe, pse nuk shkujte numin të telefonit? Po nuk e di tha numin tim.
Numrin e burrit e di. Ja di dhe gjitha gjendën që kata. Ja kontrolloj edhe Facebookun, edhe Viberin, dhe kam fillu me dyshu dhe ke burim dhe ke ty. Qyja që të sohë se kam e minjemin tim, dhe shpër që aty shoti ke unë dhësh. Jo ta se i shkun njëri, ta, edhe në Viberin, edhe për edhe Facebook, ta, është një goni, goni mekaniku, e ka vonë mekaniku Kastile, nga mapa, goni mekaniku, që mos të kërë, ama, dhe i shkun, ta, dhe janë, i sjellë fotografia me shalta. I thash, që të sohë, dhe se goni mekaniku është dhe i. Edhe mu më shkru, i thash. Dhe nuk është fa i unë, thash, goni mekaniku, na sjellë fotografia të aty në gocave që marke kalendari, thash, atje. Nuk është fa i unë. Pasaj thash, pse dishoni ju femët këne? Pse dishoni, thash? Ju e keni fajnë. O, dhe pse dishoni? E, që të sotësh, ju e keni fajnë, ju e keni fajnë. Pse në thamu? I thash, që mos dyshosh ti, dhe as gratë tjera, burri, para se dalin nga shpia, mere, thuj, atë këtu. Fotografat. Maro punë, e thuj, hik në punë të shi. Pa rritë akoma këtë dhe, atë këtu, atë këtu. Hajdu, futu dhe jenë krevat. Ma o dhe jërë tjetër pun, ta shihik në pun. Nuk nëziret burit është me armën plot e me fishekun në gojë. Se e zbras shejtanit është e zbras. Kur të më hudhët gruejime, ta ku shejtan të zbras ka ty ta? Ja me gruj, dash, jo që të sot, dash, unë tre njëzë dhe zbraz nare, dash, shti nare, dash, nare. Ta më hudhe të gruja shoku, ta, pse nuk i shtini njëni tjetërit më mirë, dash. E pa shoku në tim, dash, oj, ti do më shti e mund, dash. A i niti nja 5 sekunda se kishte frika gruja vetë për donë përgjigje, tha, o, genda, unë më mi i shti vetës time, ta shti pjullë, dash. Vani pa kushin, bërë. Oh. I them shoku tim seriozisht, thash, kam nevojë për punë vllazë. Do të çuaj lekë në shtëpi, thash. S'po ja dalim dot. Ta kam një djalin e tezës tim, ta, mirë që kujtova. Ka ardhur nga Franca dhe shet vera, tha, dhe do me e hapta. Shet vera franceze. Ta mund gjesh punë si menaxher ke. Thash, "Oh, që ka punë mirë." Gruaja më direkte, "Po që për të pije, a punë për ty është më?" Dhe shqetësohë me grudhe, shta shofim një si punë e dytë, si alternativë, dhe shta shofim. Shkoj dhe takohem me djalin e tezës e shokut, i prezentohem, dhe shkoj, jam Genti. A në thamu, no, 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 no. Se këta që janë refugjat, kushdo që vjen, ka Italia, nga Kriqia, kryen aksentin e venit ku janë. No, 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 ta, do të thasë, jo Genta, po Gond, Gond. Se ti ngëllohë me mi, Gond. Po me të Gond, ta, dhe gjohë, thaj, gënd, do i mësojmë shqiptarëve se si ta pinë verën franceze me rollons, elegons, dhe quet arte di bon vivre. Thash, qa quet kjo thash? Arte di bon vivre, të jetuarit mirë. Ah, okej, okay, dakor, dakor. Tha, e hapim verën për para, që të marri ajer, dhe hedim të gota. Gotën thajmë bajmë tefloni poshtë, unë kuriozit, thash, pëse e mbajmë tefloni për kryu, që ta kuptoja, ta e mbajmë tefloni me elegons, sepse era e pulcit, po ta mbash këtu lartë, konfondohet me aromën e verës. Pra ndaj dhe mbajt gota poshtë. Ta dhe kjo, këta e kanë shpik franceses, ta elegons, arë dhe burro. Do ta pim, thash, no, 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 no. Gonë ta, mos u nëzito, gonë, që nëzito është, gonë. E rutullojmë ta. E rutullojmë ta që të shikojmë se si vera zbret mirë, dhe nëse nuk le gjurëm vera dhe zbret si pika loti, do të thotë që është vere mirë. E rutullojmë me shumë elegancë, edhe me rolonsë. Okej, okay, do të pim, në, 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 në. Gonë të, pëse nëzitohesh, gonë. Ta një ndjejmë aromën verës. U ma kishte futëse, ma kishte thonë me gryhtë në ngushtë, gotën, dhe ngejtë si hundan. Gonë të.
Ta duhet dallosh ta, ça lloj rrushi është përdorur ta. Ça lloj ë varietetet e rrushit, se ça mund t'i kenë hedhur kanell, mund t'i kenë hedhur vanilje, mund duhet thash vetëm të thon drejtën po dalloj dot thash do përpiqem. Do ta pim tani. No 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 no. Gon, ta merr lon, pse nxitohesh? Ardhe ti bon vivre. E rrotullojm prap. Thash do ta pim tani. Edhe një herë rom, i thash me verën e lundrës bëhet kjo gjë, thash se tash dy herë më majtë herë tash del damari këtu. Tash... No gonta. Po flasim për verë franceze, gon, çve e lundës. Okej, okay, merr lundës me lego. Tani ta tapi. Ah, kur i majta herë nuk ma futi se majta unë. Tani ta, po mos e kalo poshtë. Duhet bësh një lavazh tani. Që t'kapi gjithë paretet anësore, faqen, e të shkoj deri aroma një lartë ke unë, dhe mbash faktet, pasaj dhe kaloqet, dhe bësh. I thash po e bëm të në restorant, vla. Do na morin për budallën. No gonta, kjo është ardhi ti bën vini. Kshu e pinda, dhe aristokrat, kshu e pinda. Ta duhet ndjesh, dhe rrushin, dhe. Ah, ti bën vini. Okej, okay, një sekond. Ti thash po më tregon thash që ne shqiptarët nuk e dim se ç'është arte di bon vivre. Nuk dim ta shijojmë një pije me rolonc dhe me elegancë me qejf. Thash, okej, okay, thash. Po tregojun ty thash se si e pin një shqiptar on tek doraki me kafe turk në pikë të sabah. Morim xhezvet me këto dy gishta me shumë elegancë. Dhe me rolonc e fusim te curili ujtit. Dhe pastaj e vejmë te plaka sobës që kemi nez in avance. Morim lugën e kafes, e mushim, e hedhim te xhezvja, e rrotullojmë me shumë rolonc. Dhe i japim pastaj me elegancë dy trokit me kebuza xhezves ting ting. Që mos nëngjeli kafe ke luga, se të fusim lugën të sheqeri. Fusim lugën të sheqeri, myllim qik me rolon synin e majt, për të mushi qik me pak se gjysma kushe do kafe në mesme, dhe hedhim prap të gjezve dhe rrotullojmë me rolonc. Prap me elegonc, një trokit me ksarade, ting, dhe me shumë dashuronc i fusim i të lëpi me lugës. Në këto momente shkojmë morim shishin e rakis. Vejmë gotën, me shumë rolonc e mushim tullas. E kapim e këto tre gishta me shumë elegancë dhe duke kënu jarëm, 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 ose me rolonc, rolonc, shkojmë dhe mështesim të parvazi balkonit. Shofim mos ka dalë e komshin, s'ka dalë njeri, se o saba, s'ka problem, kujtojmë dhe këtemi me vit, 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 dalë e njeri, se mos atërët kafja. Shkojmë të kafja, rrimë ca sekonda, aty në duket që ku e ngrejmë ne kafën. Gjithmonë derdhet, se në shkojmë sytë. Kujtojmë e hedhim të fidxhani. E këtejmë dhe i erë që të gurgulloj mirë, edhe me shumë elegancë, prapë të fidxhani. Kapim pjatën e fidxhanit dhe duke këtu prap jarëm, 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 shkojmë të balkoni dhe mështesim kafe ke parvazi. Ah, shofim mos ka dalë e komshi, s'ka s'ka dalë gjiri, s'ka problem. Me shumë dashuronc dhe elegancë, me këto dy gishta, kapim bishtin e fidxhanit dhe i fusim një të rufit me kafes. Në këto momente, me këto tre gishta, me rolonc kapim gotën e rakisë se mos na derdhet. Hapim një qik gishtin e vogël, me rolonc, ta po gishtin e vogël për çaj hapim, kot për përdonc, ta kena. Dhe i fusim një glojnë të mirë, ting! E majmë tuk e rëllit,
kinezi franceze për të llogarit çarrushi ka përdorë, e ka gjumblakis. Pra kia ka vetëm dy gjona. Po të kaloj mirë dhe ta nezi këtë kraharori, ne tena që ka e dashme. Po të kriloj të sasi grom të këtë fryti, tena nga e paska futë. Masi kina pi dhe kafen, i japim dhe njërë atis, ting! E kaloj, i pusim një të nërejt e pak nga karrigja, sa ka kriloj një fladit i ari një disteje dhe karrigja, dhe i pusim një zotë qyqyr në leqë se jina, se jina mirë, vëllë. Nuk duma si gjo. Jena rehat. Kafe raki, rehatin. Marë të di bon vivre se sa ka që tash. Ne shqiptarët legë s'kina më. Po po qepër Gjermon e Italion bashkës. Edhe francez. Oh. Punën e dytë e kisha gjetë. Nduaj puna parë. I pata thonë gruës time që kur ishin të ginekologu, i thashit do zoti në bo me gocë, ndërko që ginekologu tha ju ka të nalë vetën qunë në boni. I thashit do zoti në bo me gocë, se me u bo me tre qunë, thashit do të dalë ke pedonale Tironës i Ramazon Datsin e pistoletën këtu në brezë, dëshë këtë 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 këtë. Po, zoti na desh dhe na daj gocë të bukur, në shpinë tonë vetëm bërtitet. Kam përshtymi ke shpinë e juja, jo. Qunat i bërtasit nonës vetë. Nona qunave të mi i bërtet burrit vetë. Unë i bërtas qunave të mi. Dhe në gjithë këtë zalamahi i bërtitjesh, është një ëngjëll i vogël që na shet gjithë këtu. Duket sikur thotë, "Çuçi çfarë familje pas ka vëra?" Unë them, "Ke qenë baba, familja nuk e zgjedh dot, familja të vjen, ajo që." Gruemi për të gjithmonë çunave. Pse jeni kështu? Pse jeni kështu? Ku ka keni gjamë? Pse jeni kështu fort apo pse? Pse jeni kaq kaq nga ty kanë gjamë? Nga ty kanë gjamë? Pse edhe më pa të gjatë ka unë, qatë qatë ke që ka unë? Jo, ti e budala. Ho, atëre, pse të me ngrejtë quenë përgjësi? Ne i budala, në që më gjaj mu. Quni vogën, është 5 vjeqë, i thotë nërës vetë, bish me qine. Unë me thonë drejten, nge një farë kënajsie, se... Sepse unë si thënë dotë, i thënë, këtë bërë, shëtë këtë të mamë të shumë. Jo, bishë me qimesh. Le, se do mësoj. Ka fillu me kuptu se qash rejna. Për që do gjohë rejnë, sa jo, historie, ko. E pi për i gjohë, jo, jo, e hëngri Tomi, Tomi është gjallimi madhe, e hëngri Tomi, vlaj madhe për jetë, vlaj madhe për i këtë, vlaj madhe, e hëngri qokoladën, vlaj madhe, dhe unë shkoj dhe dënoj vlajnë e madhe. Ky ka një qërë. I këthejmë dhe i temë që, po pse mërë, pse gënjenë, pse e fut vlaj, vlajt këshu, që do që zhjeni njëse për pronë dhe e fusin njëri tjetërit, të më udhet gruja nga dhoma, kredia nuk është pronë. E di e di, pa po mërë me fmijët, di. Fmijët e sotëm kanë shumë lodra, pa funësi lodra. Ti shkon krevat dhe ke hulkun që t'gju këtu. Spider-Man-i nga krau tjetë që t'gjenë këtu. Po t'i kishim shqit lodra, do kisha pagu gjysën e kredis. A shumë lodra kanë. Unë moshtë të tyre, kam pas vetët një lodrë. Një tull me vrima, lidh me spango një tull tjetër, dhe ky është e kamioni imë. Kam pas edhe një shkop qik më të gjatë që e përdore si kanë. Për çdo ditë, unë fiksohesha para televizorit
Edhe nga lodrë originale që kemi pas në shtëpi, që ishte lodrë e vërtet, ka qenë një varkë, një gondol veneciane, si për televizorit, me një gabin të verdhë dhe me një balerin që rotulloi, po ta kurdisje. Po nona ime e kurdisje vetëm një herë në vitat, se mos prishin. Unë ishe e fiksuar asaj lodre dhe çdo televizor në atë kohë ka pas sipër qendron e bombe nga durte nonës. Dhe ajo pulla qendros i bite tefta radit spikere slajmeve të balli dhe mua më duke tefta radit, se katarorë ka qenë programi, më duke tefta radit si mbretresha e keqe që nuk më lendit kapja princeshën kline. Tefta radit natë për natë më thoshte natë e mirë që jemi nesër në të njëtë nërë. Mas vitet e 90, po isha rrit, dhe pas shteftën të të vëshëja, zonjë ju, pak e shkurte, e pata kështu instiktive dhe që me thonë, ku e ke qendron? Nuk më lente e nonë me të lëndrë. Vit për vit, unë si dhe shamirë, nona ime me siton të njëtën poezi për çdo vit. Baba gjyshi viti tri, se që fut në çdo shtëpi, dhe durata soli plot, gentin ton se gjeti do! Isha sjell mirë gjithë vitin, dhe baba gjyshi nuk më gjete dot mu. Vetëm kënaqësi ishte një qese me katër lajthia, dy palafiku, i kopër mollë, që hedhin të punën në nësime. Lodër, jo. Absolutisht jo lodër. U fiksova keq me babë gjyshin, aq shumë u fiksova sa ka qenë një program i viti 3 për fëmi, ku babë gjyshi rinte ullur dhe i vinte viti ri i vogël dhe i ullur të prejri. Dhe babë gjyshi i fliset e veshi, dhe mua më duke, si kur i thoshtë e digjon, lodrën e gendin mos e mera zvitin tjerë, zis këpër të gjerë. A imaginoni që ndjeva, ku në shpinë time, sot kemi pëmën e viti 3, zbukurime që i blenë gjdo vit, lodra pa fund poshtë, që i bëdë ratë kujdo, në shpinë time, pash një baba gjysh lodrë, isha tek për tek me babë gjyshin shpi. E pash, tash, oma më gjede, mas ka i vite që më gjede, normal, i paguju në legët, është normal. Tash, ore, lodër kineze është. Shqip nuk dithës, ata nëzirje dufin, e a fusi shkel. Ting! Do t'i ungrit dhe ra prap në kohë. Edhe më sfidoj. Ho, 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 ho! Wallah, jingle bells, wallah, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells. Dhe më dukë që kur kishte i kinesë të vogën që dhe gëti të së të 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 ka fiksuaj shumë baba gjyshi sa edhe sot që jam i madh. Duken këta njerëzit që kanë pak pushtet gjithsi. E keni vënë re kur ju ndërroni diçka dhe doni diçka, aq shumë fiksoni mas asaj gjos, po gjithmonë ka një babagjyq që thotë, nuk e sjell mirë këtë ditë. Lodrën s'ke për ta marrë këtë ditë, se nuk e sjell mirë. Dhe nuk të realizohet dëshira. I shoh dhe në për këto qendrat komerciale që bëjnë ca babagjysha kështu plastik që frynë. Kam qefë të shkoj të çpoj. Ti them ti se ke ndorë jetën time, kam unë tënden. Jeta është e imja. Se gjeti do të gjeju në ty. Ashtë të mërshme kur ta kanë njëtë ndonë, baba gjyshët. Fëmijët e sotëm, unë realisht mundohem, po nuk disi si cilëm sepse bëjnë ca pytje të çuditshme që ti vijesh edhe në siklet. Djalimi vogël pyet e jëmën, në thotë, o ma, pse gocat e bëjnë qiqin ullë? Pytje normale, për një fëmi, po të abonim në atë kokët pytje? Thoshin, i gërë, kur të rritë është dhe i mësështë, hikë.
Po ta riboje pytjen të rripshi me zorru I. Hashedru. Po sot një fëmije, dhe japësh përgjigje, sepse Freud I flomi, në për shkolla, psikologu, ta. Dhe japësh përgjigje. Njëri përgjigje. Dhe mami e shpjegon dhe I thot, ke qenë mami, gocat e bëjmë qiqinull, sepse nuk kanë bibilush si qunën. Djali I vogël vjen te mua, baba. Të çka kem, çka kem, çfarë kem? O ba, tani e kuptova që gocat e boga në qiqi me byç. Ja, atë kishim. Ja. Kur të rritesh do mësosh që shumë gjona njëhet gocat I bëjnë me byç, po ja qiqin. Shpjegoja për djalin. Shpjegoja ti, do të shpjegoja ti. Ikte mami, ikte mami, ikte mami. Dhe djali shkon dhe insiston. Dhe mami ja rishpjegon dhe I thot, të keqen mami, Çunat e bëjnë çiçi me bibilush, kurse gocat e bëjnë çiçi me zog. Djali nuk dorëzohet I thotë, o ma, bëj njërë si zog. Dhe mami e bëjnë si zog, ciu, ciu. Jo ma, jo, me zog. I them, dhe se po filloj mami me zog. Hajde, se të po përsh me motor tjetër, hajde këtë tjetër. Hajde. Dhe e qoj në dhomë me nerva. Dhe I them, këtu do rish, dhe s'ke përdal. Ma e men, po s'fjede, që ka më të bo? Mas 5 sekundave të dim një ftyrë e vogël, E pa fashme, thot, oba, po nuk fjeta I mirë I unë, qa ti thush frimet sotë? Djali imi madhësh më, bëm pytje më, nuk beson dhe baba gjyshi, qyqyri zotit. Bile sa e thot, vlaj vogë, nuk eksisto baba gjyshi, apu da vaj, apu da. I them, lere me të vogën se ka fantazi, lere, lovë nuk eksiston. A I thot, jo më të nga ka sjetë lotë, o, buda vaj, lotët I ka pje mami dhe babi, o, gjotë. Dhe më lere mërë e tjarë, I thot, ka zbitur nga o gjaku, po pse me ndonë ti budala, nga o gjaku nuk zbet do të babi, zbet si papa gjyqi që është kaqë. Ajde! Djali imi I madhë, më bën një pyti një ditë, më thot, oba, pse I baba gjyqi në parlament, që në gjanë si baba gjyqi viti 3 që nuk është më tani në parlament, thot që droga është kurative. Kanabis është kurativ, po të mbjellim kanabis, ne rrugullojmë ekonominë e vëndit tonë, do punojmë gjithë, s'ka ata legalizojmë, po tim këtë thënë që droga është e keqe. Pse ai gjagji e bën këtë gjë? Duhet t'i jepë kohë vetes, ndërkohë që gratë kur vinë dhe kanë këto momente, kanë gjithmonë të Gratë gjithmonë shfrytëzojnë Këto momentet e vështira për të vënë burin vështirësi. Edhe kur zien, zien gjithmonë ose të sfidojnë kur ti e me shoqnin tate të sfidojnë. Po të kyje kë burim së shpërasi gjo, fare, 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 fare. Fare më nuk është shpërasi gjo, e ti apo me shenjë që. Mose bo, ajo të sfidojnë, ku ti apo me shenjë në? Hama, full, full, full. Kur është me shoqnin e vetë mburet, të ta burim artisteve. Dhe po ti kthejesh ti në I moment, ti tushi, ore, dy gjoqe, ku ti fletë kështë, ku ti fletë kështë? Po mirë, mirë, ha, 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 lehet është jetë mobil. Dhe mos boni gafë të zini kur jeni në makinë, se të nxefini ju. Kur të kthehesh në shtëpi, mos boni gafë të thoni, e sqarojmë në shtëpi këtë muhabet. Kujtoni se do harroje? E gjen se bepin me gjon më idiote në shtëpi që ka lidhje me ty. Pse I ke lënë këto çorape topa topa këtë sepi kravati tu? Qa e në qarapet tu? Që janë tujat? Ti tu, pa më nëse I lashe të jase për jeqë. Ja, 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 mësi, ku I kishe mua beti shparë? Hate, hate, hate. Hate, pra, fol, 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 fol. Dhe ti ulesh në divan dhe e para televizor, do e pa televizor. Jo, e të rikë shumë, për para. Truri mashkullit është shumë I thjesht, sepse ka vetëm dy neurone. Një pozitiv, një negativ. I femës ka 700. Ndërton situata me sikurë. Edhe I beson. Ndërton fantazi për ty që ti se ke bo asi erë, po prapë e beson. Ta fillon sherrin dhe të kujton që a I ke bo 6 mujë për para. Ta kujton dhe të historin idiote që ti ke të regu kër u dashurove kër ishën kopësht. Edhe atë ta kujton. Ti e, atë, hama, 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 folja, hama, folja, hama, folja, folja. Në këto momente, ajo nuk është, nuk ka kalash në dorë, ka 12.7. Dhe është... Se flasin shpejt dhe nuk marrin frymë. Je ti, si këtë.
Në këto momente mashkulli i fiket çdo gjë. Ajo është tu ta afrohet ai neuroni negativ me hapa që e nitej te kokoja dhe afrohet këtu. Dhe të projektohet ajo është. Neuroni negativ thot mynte. Neuroni negativ të jep imazhe lufte ku ti je. Afrohet neuroni pozitiv thot sepse ti e shef veten te Top News-i, burri i shpëtoi pa dashje kaçavita nga dora. Në ato momente dëgjoj një çau, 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 fol pra, fol pra, fol. E shef veten që e një gjykat dhe gjykatë se ka marrë pamjen e gruas. Edhe ajo, çau pra, fol pra, fol. Aty fillohet që. Fol pra, fol, fol. Ma, fol, fol. Ma, ma, ma. Ha pra, fol. Mos boni gafë që për të shpëtuar në këto momente, ti thush, këtë drejt shpirt. Kur ti thu këtë drejt shpirt, ajo të këthet e njërë, kam të drejt? A pas kam të drejt unë? Dhe ti shet një transformim të gruaja jote që është kthyer në një dragua femër, me emrin Zafira, që kur e ka mirë me ty të ledhe ty hypër se të ngre në ajer, ama kur e ka kesh me ty flakët, nuk ka amjant dhe veshje termike që të ma, se është a i neuroni negativ a fote, qo, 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 rik, hik, hik, rik, hik, qo, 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 shpëto, shpëto nga flakët, shpëto, dhe i vetë një vend ku ti mund shpëtosh duke marrë objekte, gup, gup, është banjo. Edhe aty nuk të ndajë, sepse më shtetë buzën, qërë këdhe i dhunë, qërë falet, të kash dherë. Ti e për balë pasyrës, që të vje me qave, edhe aty të shfaqet dhe njërë ke pasyra. Në formën e shtrikës e bobardës, kësa rrë, thot, ha, kusht të do më shumë se unë? Nona ire do më shumë se ty, nona ire do! Du mani, du mani! Do nonën tate në të momentë. Ha pra përgjigjë, përgjigjë qunë, ha pra kanabis, ha të tregoja për shpegoja, se ti i zotit e shpegosh, ha shpegoja. Ha pra, thuj. I dhash, të keqin babi, prisa shkoj babi këtë dhoma reflektimit, edhe ta sjaron babi. I pata premtu glus, që nuk do e mere më telefonin në banjo, nuk do luja më Candy Crush, Luna, dhe ti e qatë një velje. Unë jam ke 1128. Po ky ishte rast emergjent, sepse duhet t'ia shpjegoja si e kishte thënë baba gjyshi këtë fjalë dhe si mund ta organizoja dhe futen te gazeta online e baba gjyshit. Besoj se keni kuptu se kush është baba gjyshi. Kush është? Se tash. Edhe futem në banjë dhe duke shpëtuar celularin, gjej atë artikullin, ishte një copë letër aty? Ku është letra? Nuk e ke gjithë si kësë. Oh. Atër, do përvoj një gjë. Po nuk e me telefon. A mund ma lexosh ato që janë nënvizuar? Ky është një artikull që ekziston vërtet, mund ta shihni. Rastësisht e gjeta. Lexo, ato që janë nënvizuar. Nuk ka vetëm të ruaj se... Po titull, edhe titull. Okej, okay, nuk është në video. Po, falj. Në të janë spema 10 dhe 50 janë. 50, a, shumë. E shërë si u bërë lajmi për jërë. Dë gjohë, mund t'interesohë që është artikull. Po, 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 kako, kako. Unë e bazë këti artikullit a i tha që të bëhet të legalizohet kjo e kjo e kjo. Nuk ka vetëm dërruaj se të rrëtë, Jako. Sot ka edhe dhe në sperme dhe vjezësh me dhe pa pagesë. Klinika për shqiptari privatër e të rrëtë, të liqenësuar këto vitet e fundit, për fekon ti me in vetro.
tjetra kërkojnë gjithmonë më shumë edhe dhuruese apo vlerë spermie të jetës. Në raste të tjera, vlen shpreha se asgjë nuk shkon dëm nëse ti ta përdorësh atë. Vazhdo, vazhdo! Këtë sperma e përduese që përshtohet në deli pa limit dhe pas në ndëm për trupit të shëndetë që ma shkullar, edhe vezet e tepërta që mund të ketë një mitër femërore, por të cilat e mungojnë një tjetre, mund të shqitan dhe me tonë mund të sigurojnë ca para. Dhe të nësa nërmi, nevojtar që Zotë ka bekuar për me shëndet, por ja që në mërë qenjë materiale, drejtoj me dyre këtë limitave, ka shesin pes nga trupit dyre të sigurojnë ca të arjeve ekstra për të vjetuar. Në Shqipëri mungon një bank të sperme, thot obstetër ginekologu, ndritan shpatit. Shqipëria nuk ka bank sperme, por edhe në rajon me zi mund të gjesh në Greqi, në Serbi e në një në gjithë dokon të re. Edhe në Europë vende që përbajnë bank sperme janë të pakt. Ka institucione europiane, në kontër kontare si European Sperm Bank or International Sperm Bank. Në këto kushte, klinika dhe spitali për të shpëtura lloj-lloj andrave në përri analizash në dëm e ka mund të letë ta marrin lëndën e parja shtetit. Jemi këtu, vazhdo, edhe pakën. Ka dhe turizm fekundimi për e Shqipërisë, nëse mund të quhet kështu. Mikët përgjigjen se ka shumë shtetas të huaj, bujti në Shqipëri, qoftë sepse tek fekundimin e lejon ligji dhe ofrohet shërbimi shumë specializuar, qoftë edhe për shkak të çmimeve disa herë më të lira se sa jashtë. Në pas ka lërë, si pas tyre, procedura normale një fertilizimi in vitro të realizuar në spitalet tona private është afërsisht 3000 euro. Po, t'ja vjen duart vakilës. Këtë e padalezuar edhe them, e, qa gjeni ju, po si ka shku menja, po thot për kanabis. Kur jeni banjo, fiksohesh ke një pikat të plakat, edhe fillojnë dhe televizija të plakat. Ty duket vete paranormal. Këtë e kohë nga lavamani, televizija lavamani. Nuk e di ku lexova këtë artikullin, nuk e di pse mendova thash e parë si program punësimi. Po thash 59 ditë. 25 ditë pune. 1250 euro 5 ditë po i lën pushim që bëjnë bazë me gratë. Vezët e grave s'kemi se i përdojnë që dhe bëjnë vetëm 2 kokra një avë, dhe di majnë. Ne punojnë, thash, punë e thjesht, po thash, është si tu shtalë. Ka nga të që ullin zarat këshu, ka nga të që ullin këshu, ka nga të që bëtë... Thash, pëse mos punoj me shqiptarët, o që shqiptarët bëjmë këtë punë? Fillimisht me ndova, thash, o e tapë një firëm timen. Thash, ti dhe një emër firëmës Dorian Kërçyk, që njajnë se firëm punë të. Thash, i tepa tyre që rrinë kjo ushtarën pa njërë, hiqë një ma të matrapikët nga vrimat, një në shka, shkone me analizat, dhe radhe që punësojt gjithë. Pasa ta shohëlla ne punsojmë vetëm, ne vetë punsojmë, shkojmë të hapin numrin e nipi ke qëkërre, Dutch Business Vogel, Dutch Business Mod, si ta kemë. Dhe të punë, punë në gjithë, pa u lovë, 50 euro në ditë me aftojmë. Thash, o e shqiptarë dojenë gjithë glumë të mundë, thash. A ma gjithë dhe pyshë, o, si ke, ka e s'kuna qitë, bërë qarë. Sot punove që me thonë drejti se kisha njojnë 150 euro, pa hajtë, se... Mirë, bërë qarë, marë. Do punojnë gjithë dhe jenë gjithë lundur. O e thash, po mimër, pas ka turizëm, fekundimi, drejtë Shqipërisë. Vi kanë të ujtë prej ane, këtu se kushtonë dirë ke ne. E do pysin e një përshumë në italianë. O dhe, qa punë i buni Shqiptarët, këta vorë o fatë e vojë albanezi, qa punë i buni? Keni ka shtë lundur, ka shtë... E, qa punë i buni? A, ta dishtë italiano. Ne, tu në vojët e një dali, 8 ori, 9 orë, oto, ne, nofim duhet në dili e, o, mazi këna pi kafe në njezit, o, me Terezi, pasaj, i futën a punës, 1, 2, 3, 4, 5 minuti punëme, 5 minuti, 50 euri, i fitoj me ndit, i në gjithë lundur, o, le ta qojnë mosht e pensionit, sa të dhejnë të arrisa. Ta qojnë 85 vjetës, 90, 95 vjetës, ka vjagra cjali sa dush vërdoqësi. Si me që ka kjo punë dhe se ditë kemi neve, s'na e toka neve. Ore, thot, egzistojnë banka po s'ta fatë për këtë punë. Pas ka banka, ore, dhe pëse mos t'hapin një bankë tonë? Mi gjithë pas ka banka në rajonë. Hapin një banka duke bryllit, e depozitojnë produktin tonë,
do fitojmë interesa, do vinë të huje, do depozitojnë, do morin produkte nga ne, e shpëndajmë gjithë farën tonë për botë, i bëjmë gjithë shqiptarë. A imaginoni për shembull në Gjermani, në ilaçet Myniut, gjithë vesh me bluzat kuqe që njajnë në rëmë braqës. Tifoza me Bayern, edhe, me të kuqe. Po e them të punë bankave, se mos ngatrohet në njëri dhe shkoni këto bankat e nivelit 2. Dhe marr radhën atje dhe shkoni ajo arktarja. Sa do të bëjnë pyetje direkte. Tërheqje po derdje. Derdhemi, derdhje. Ora me no, thash, edhe me grat, ne do jena në Terezi, më nëse, edhe po të pa gruja duke pa që një likë, si dhe, që kemi kur të punurim, që kemi qëto? Pse zgjede ditë një apëshit dorë? Bines gruja ka përqyë dhe thot, o burë, jepi durës dhe të të kultukit e reja, hec! Dhe ty s'ka për të dukë mo burri me pistolet, po njeriu me top. Ku thot gruja, ku ma paske fshehu gjithë të gjepane, more! Pa hajde të fitojmë nek, shpraze të shtu. Do jemi gjithë nuk, që të premtojnë politikalet kur shkojnë, bëjnë fushat elektorale. Do e shkojnë për fshatra, për shumë të dhëmë fshatarve. Do ju ullim akcizën e naftës, do ju subvencionin e shtetimi. Do e shkojnë, jo, zdua, do. Jo, do të si ku fare, do. Jo, da kom, kom punë të time, ma e ime mu. E ti shke, nga si ndi peshk, këtë rishtë të cilë e produktit. Nja ka një mund dhe peshkimi. Fshatarve, ne do i themi, boni prodhime bio, që ne qytetarët rrisin cilësinë e produktit, ja ku një mund dhe për bujësin të. Janë dy sektorë të rëndësishëm, bujësi, turizmin e kemi, edhe peshkimi, dhe mund jetojnë gjithë të lumtur. Qa do i thonë, qa do i premtojnë mo? Qa do premtojnë? Le kur dalë në jetë kur kandidatë e themë, o zonë, me ne i vizituat, me ne shkoni më larkë, me ne më shpetë, më drejtë në rohës. Po e thash, sa veni për punë e prëntunë ku erdhen pushtet këta? Sa veni? 300? Sa veni? 200? Unë atë 500.000, 700.000? 1 milion veni punë edhe me. Dhe të thejë dhe gjithë e ku gjallët. 1 milion e një bashkë me mu. 1 milion e një veni punë. Po 1 milion e një sekundë, 1 milion e një veni punë edhe është. Qo se unë propozojtë dhe si program punësi, për bojnë vetë kërë ministë, më thështë. Ja ku e gjithë e punë ti me tafësë dytë, në të parën e gjithë e dytë dytë, në bojnë vetë kërë ministë, program punësi për gjithë. Kur të vjen një, oj gjokë, këtë qurë i këtë tu vë të vetë këtë djera vanjas. Te e për gjithë e vësli këtë një trash vanjas, gjokë. Po më lëvizni më plakat. U qohëm ishin këj komët. Më kishin dalë në dy pullët e kuqe këtë. Të nëzori nga parlamente, dhe ishin parlamente. Stinas me gjithë punë e parë. Tashë. Ore, jo, të ta gjehu për e parë. Thash, pse mos ta bëj këtë gjoj, thash, po vej poste, nuk e palati kulturës. Me ftyrën time, me dorën gapë, që të temë plako të majtë e jotja dhe bojën vetë kërë ministrë. Vërdejtë.